propozimi i kryeministrit sipas Idrizit është nyl, pra nuk ka se pse Shqipëria të shkojë atje. Po kthej edhe ke Berisha që si jurist, e kemi arritur të mundohet. Mendoni këtë gjë konkretisht? Pjesërisht po, po pjesërisht jo. Ma shpjegoj të lutem. Po ndaj fillimisht takimi i dieshëm mes kryeministrit shqiptar dhe kryeministrit grek ka një lajm të mirë dhe disa lajme të këqija. Po e filloj nga lajmi mirë dhe pasaj kaloj dhe te pjesët negative. Lajmi mirë është që në një farë mënyre e gjithë fortuna e cila ishte ngritur në një gotë të ujë nxori bllof të gjithë kundërshtarët apo ata që hipet në mënyrë hipotetike ngritën tezën që ekziston një marrëveshje e re mes Athinës dhe Tiranës. Besoj që dihesh provuar në mënyrë kategorike dhe unë personalisht javën e kaluar në këtë emision kam deklaruar që rreziku është zero në ekzistencën e një marrëveshje të re. Marrëveshje të re mes Shqipërisë dhe Greqisë nuk ekziston dhe kjo është provuar zyrtarisht tashmë, qoftë nga pala greke, okay, qoftë nga pala shqiptare. Ky lajmi mirë, lajmi keq. Lajmi keq është që ne sërish shkuam në mënyrë inferiore. Ne shkuam në mënyrë inferiore në bisedimet me Greqinë. Për disa arsye. Së pari, diplomacia shqiptare lë shumë për të dëshiruar dhe shkuam në një shtet ku përfaqësoheshim nga një ambasadore ku vetë kryeministri akuzonte për korrupsion dhe i kërkoi falje gjithë emigrantëve. Pra, deri më sot jemi përfaqësuar nga një përfaqësi diplomatike skandaloze dhe turpshme për një vend strategjik. Okej, po e diskutojmë një tjetër, nuk është kjo çështja. Ashtu si thotë, qëndrojmë te pyetja që ju bëra, Spahiu. Pyetja. Po. Për çfarë do shkojmë në gjykatë ndërkombëtare, që të jemi shumë konkret? Idrizi thotë s'kemi për çfarë shkojmë. Po, dëgjoj. Së pari unë nuk jam dakord me zotin Idrizi sepse është kontradiktor në tezën e vet. Jo më larg se një javë më parë Sali Berisha mediatikisht në një televizion paralel tuaj deklaroi që vendimi i gjykatës kushtetuese është një letër higjienike për Shqipërinë dhe njeriu që denoncoi dhe kalkuloi humbjen e 354 kilometrave në miljeve në detin jon është një sharlatan duke akuzuar dhe denigruar figurën e Zotit Myslim Pasha. Do të Spahiu, ju çfarë mendoni? Unë çfarë mendoj? Po. Si jeni dhe jurist? Unë si jurist nuk mundet që nga një anë të vlerësoj vendimin e gjykatës kushtetuese, nga ana tjetër të anatemoj ashtu siç bën Berisha dhe atë që bën Idrizi që vlerëson Berishën kur Berisha është kundër vendimit gjykatës kushtetuese. Po jemi me gjykatën kushtetuese, o jemi me Berishën, me dyja s'ka. Më ke dëgju gabim, thashë Rama u kthy në tezën e Berishës që ta çojmë në gjykatë ndërkombëtare. S'mu kuptove? Nuk thashë atë. Deri tani rezulton që Rama ka bërë një hap më të gabuar se kaj. Jo, ajo Rama ka propozuar një palë të tretë. Kështik, ajo që thash unë ishte kjo. Ne Rama deri më sot thotë që do bëjmë një marrëveshje të re. Unë jam me atë që thatë ju që marrëveshja ka rënë. Po. Tani u thash. Po, pse zoti Rama thash? Po, mas 7 vjetësh. Më fal, ta bëj herë, ta shëroj edhe herë unë atë që thash që ti jesh më i qartë. Unë thash, kur marrëveshja ka rënë me gjykatë kushtetuese. Çfarë marrëveshje do të çojmë ne në gjykatë ndërkombëtare dhe palë të tretë? Dhe pse zoti Rama mas 7 vjetësh që pritshim të ishte një marrëveshje re, u kthye zoti Rama tek zoti Berisha? Jo, pra, se je gabim. Po ja ta mbaroj pastaj, sepse edhe zoti Berisha thotë që tani që Rama marrëveshje nga gjykata kushtetuese ta çojmë në gjykatë ndërkombëtare, apo jo? Kjo po thotë Rama sot.